Ky është prolongimi i 10 me radhë nisjes së procesit gjyqësor, ku të akuzuar janë 5 persona për përgjim të paligjshëm. Për shkak se ty nga gjykatës porot nuk ishin certifikata të sigurisë, gjykatës Lupi nga Pashevska e shteu rastin pushit deri në kohë të pacaktuar, gjë që shkaktoi reagim të vrushëm nga prokuroria speciale Katica Janeva. Ajo akuzoi gjykatën për keqpërdorim të detyrës zyrtare dhe manipulim për shkak se, siç tha ajo, seanca gjyqësore një vit e gjysmë shtyhet pa arsye. Janeva disa herë e pyeti gjykatën se si nuk i vjen turp dhe se ajo nuk mund të luajë me jetën e të akuzuarve. Lideri i LSDM, Zoran Zaev, i cili është i akuzuar në rastin Puçi, pas daljes nga gjykata tha se kjo është edhe një dëshmi se gjyqësori në Maqedoni nuk punon në mënyrë të drejtë, por sipas direktivave partijake. Gjyqësori është i gjynjëzuar, është plotësisht i shkatëruar. Sot kryetari Këshillit Gjyqësor dhe Këshilli Gjyqësor treguan se nuk e kanë ndërmend të zhvillojnë një proces të drejtë, por një proces politik. Bëhet fjalë për strategjitë e një pushteti badintesk, i cili ka për qëllim ta mbajë gjallë procesin, i cili është i lidhur me temën thelbësore në Maqedoni, që është kush dhe në çfarë mënyre është përgjuar në Maqedoni. Gjykata themelore nëpërmjet një komtese për media i hodhi poshtë akuzat se po e shtërgjat procesin. Me qëllim që të mos ketë manipulimet e caktuara, e rikujtojmë opinionin se për rastin në fjalë janë mbajtur 10 seansa kryesore, nga të cilët 6 u shtyn, sepse të akuzuarit vazhdimisht kanë qenë në udhëtime zyrtare. Më pas 3 seansa me kërkesë të prokurorisë publike speciale u shtyn. Një seancë u shty për shkak të festës private të prokurores Janeva, ndërsa javën e kaluar seanca u shty për shkak se njëri prej gjykatësit porot ishte i sëmur, gjë që nuk mund të parashikohet. Në seancën e sotme, në cilësinë e dëshmitarit duhet të paraqitej lideri vëmëror të PMN-s Nikola Grevski. Avokati i mbrojtjes Filip Medarski pyeti pse ai nuk është prezant, por nuk mori përgjigje nga gjykatësi. Përndryshe, i akuzuari i parë, ish drejtori i drejtorisë për siguri dhe kundërzbulim, Zoran Verushevski dhe Gjorgji Lazarevski nga DSK-ja, akuzohen për përgjim, incitim tonik të paligjshëm dhe spionim. Ndërkaq, gruaja Verushevskit, Sonja Verushevska dhe Branko Paliforov nga komuna e Strumicës akuzohen për ndihmë në spionim.